بني صابر veç edhe pak, o familja Jasir, veç edhe pak bëni sabër, fa inna me uida kumul gjenne, nga se vendbanimi i juaj është gjenneti, kini me haru edhe këto dhimt, edhe këto telashe, edhe këto brenga, edhe këto smuje, gjithsan kini me haru, bëni sabër veç pak, o familja Jasirit. Njerëzit prekupimet i kanë të ndryshme, ka mundësi që dikush të anoj ka pasuria, e dikush të anoj ka autoriteti, e dikush të anoj ka shtëpia dhe ka vendbanimi i mirë, e dikush të anoj ka mjeti transportuesi i mirë me pas një kertë mirë, e dikush të anën ka pozita, e dikush anën ka paret, malli e kështu me radhë, dhe tëtë prekupimet e njerëzve janë të ndryshme, ata ndryshe i qasën qërsi dhe mirë, po në fund të fundit kur të pytë se pse, po e bën këtë punë, pse po t'intereson kjo, thot dëshiroj të jemi lumtur. Të thot edhe nëse qasja e njerëzve në këtë jetë, edhe pse prekupimet e tyre janë të ndryshme, dallojnë njëri prej tjetrit, ata në qëllimin final të tyre janë të bashkuar, ai qëllim është lumturia, që të jenë të lumtur. E shpesh e regjimin për libra të ndryshme, tituj, a dëshironi të jeni të lumtur? Ose tema të ndryshme, a dëshironi që të jeni të lumtur e kështu me radhë. Do thot duke pasuri që edhe Islami të ketë hise në këtë debat, që edhe feja jonë të tregon këndvështrimin e tij se si e paraqet Islami lumturin, ka ardhur të tema e këtij dersi, duke lutur Allahun Azza wa Jalla që të na ndihmon në shtjellimin edhe në diskutimin rreth kësaj teme të rëndësishme. Nuk do të flas rreth çështjeve të cilat e bën njërin të lumtur në këtë botë. Nga se çdo çështje që ka të bëjë me këtë botë është e shkurt, apo edhe është e kufizuar. Për shembull, nëse flasim për ndonjë dukuri të caktuar, se kjo dukuri çan në bumë të botë lumtur në këtë botë, atëherë do të dikush e çka mas asaj, vallahi themi mas asaj është përfundimi, thotë s'po e du. Do të thotë duhet fillimisht të pajtohemi, duhet fillimisht të qëndrojmë në parimin e patundshëm, në parimin i cili është i padiskutueshëm, ajo është se nuk ka lumturi të përhershme. Nuk ka lumturi absolute në këtë botë. Sado që njeriu të jetë i lumtur, përfundimi i asaj lumturisë është hidhrim. Asa pastaj pas atij hidhrimit vjen lumturia e kjo është realiteti i kësaj bote. Do thotë edhe nëse i qasemi jetës tonë të përditshme. E keni vërejt, sa herë fitojmë diçka në këtë botë, atëherë fundi i atij fitimi është fillimi i hidhrimit të ri. Ose fundi i pushimit është fillimi i një lodhje të re. Ose fundi i një gëzimi është fillimi i një dëshpërimi të ri e kështu me radhë. Kjo është jeta e kësaj bote. Natyrshmëria e kësaj bote është se nuk ka lumturi të përhershme. Nuk ka diçka që çdo herë e vazhdon si e tillë. Prandaj të diskutohet rreth lumturisë në këtë botë është diçka që është e përkohshme edhe shpeshherë e paarritshme, nuk arrihet. Për të arritur kom zgjedhë se të flas për realitetin e lumturisë edhe gjithashtu për lumturinë reale, ajo që nuk ka fund, ajo që nuk përfundon, edhe ajo që nëse njeriu e arrin atë, pas asaj lumturie nuk vjen dëshpërimi më, pas asaj kënaqësie nuk vjen hidhrimi më, edhe pas asaj lumturie nuk vjen dëshpërimi më. Kjo është interesant për neva, po, që të arrim një herë lumturinë, të gëzohemi një herë për gjithmonë dhe mos vjen mas asaj ajo çka nuk kemi dëshirë na. Prandaj merre jetën në këtë botë. Sa gëzohet njeriu kur Allahu t'i fal fëmi, gëzimi i madh, lumturia se Allahu i ka dhënë pasardhës. Mirë, po, nuk shkon koha, nuk shkon pa kohë dhe smutej fëmi. E godet smuria që e godet çdo njeri. Atëherë çka ajo lumturia e fillimit është ndrumë në dëshpërim. Ka lënë këtë dëshpërim shërohet fëmiu, atëherë vjen gëzimi se po rritet fëmia kështu me radhë, vjen problemi tjetër. Vjen problemi tjetër, e tjetër, e tjetër derisa të plaket dhe të vdesë dhe përfundon gëzimi këtu. Do të thotë, nuk është interesant që njeriu të lidhet me këtë botë, as pak nuk është reale që njeriu ta definon edhe ta përqendron për okupimin e tij për me qenë i lumtur këtë botë. Edhe pse Islami thret që ti je i lumtur këtë botë, ti je i kënaqur, mirë po çka çdo herë përqendrohet në lumturinë reale, në ato çka është reale që nuk ik asnjëherë prej dorës tënde, edhe e cila asnjëherë mas asaj lumturie nuk vjen më dëshpërimi. Ku është lumturia reale? Ku gjindet ajo? Mos e hoqja tha, s'ka kanë këtë botë. Ku është ajo? Ajo është në xhenetin e Allahu xhala xhalalu. Ato të cilën Allahu e ka përgatitur për robët e tij të mirë, atje është kënaqësia dhe atje është lumturia reale. Prandaj të ndëgjojmë disa prej fjalëve të Allahut azza wa xal, edhe fjalëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilën na flasin për lumturinë reale. Të cilën na flasin për ato çka është e përjashtme dhe përgjithmonshme, që nëse ti një herë arrin të hysh atë,
atëre me garantë të Allahu të azogjel asë njerë nuk dhe të godet dëshprimi, asë njerë nuk dhe të godet lodhja dhe mërzia. Përdej, lumëturia reale, lumëturia e vërtet, ajo e cila është qënësore dhe cila është e përjeshme dhe përjeshme, është vetëm në gjennetin e Allahu të azogjel, e asësin nuk është në këtë botë. Në këtë botë është lumëturia pjesërishme, apo, si kur të cekëm, nuk e mohojmë se ka këtu lumëturi, asë nuk e mohojmë se këtu do t'jemi të lumëtur, gjithsesi, mirë pa, po bisedojmë për lumëturi reale, e cila nëse jetojmë në njënë e saj, na garantojnë lumëturi edhe në këtë botë. Do të nëse jetojmë në njënë e lumëturisë të gjenetit, nëse jetojmë duke paramenu një dhere gjenetin, në njënë e kërkesës për gjenetin, atëre kjo kërkes neve do të krijan lumëturi edhe të kësaj bote. Para se me shliu edhe lumëturinë botës jetër. Prandaj thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, po fillojme një përgjithsim, po fillojme një hyri të përgjithshme, pas e duke fillu me detajizu këtë lumëturi. Nga se në këtë hadith, Muhammedi sallallahu aleyhu sallam përmen, se gjithë sen që njeri u ka dëshirë më arritë dhe të ajo, qëlimi përfundimtar edhe arritja saj është në gjenetin e Allahu të azogjen. Prandaj thëtë Muhammedi sallallahu aleyhu sallam, se Allahu ka thënë, do të thëmë fjallë të Allahu Gjellë Gjellalu, fjallë të Allahu të madhëruar, fjallë të Allahu të madhë. Thëtë Allahu Subhanahu wa Ta'ala, thëtë e adettu le ibadija s-salihin, ma la ajnun raat, wa la udhënun semiat, wa la khatër ala kalbi beshar. Thëtë Allahu Azo Gjellë, këm pregadit për rabë të mi të mirë, këm pregadit për ata që janë nështru urëve të mi, edhe janë ndalu nga ndalesët e mija, për ata të cilët kanë qenë të nështruar dhe për ata që më kanë adhurunu, thot Allahu për të tilët kanë pregadit, ma la ajnën rat. Ato që ka syni, s'ka po. Qëka të me thunë kja? Sa të gjirat bukra në këtë botë që ke po, e dije se në gjenet është edhe me e bukur, që kjo është kuptimi kësaj. Ula u dhënën semiat, thot e as veshës kanë dëgju për ata. Që ato thot kjo, sa të që kënë dëgju fjallë të bukra, zërat të këndë që me melodik, e kështu me rallë, sa të që të ka mahnit bukuria atyre, dije se Allahu ka përgatit diçka në gjenet, që ka s'keni kur për te. Edhe ma tepër se kjo, wala khatara ala kalbi beshar, edhe si ka ranë men kur njerit në këtë botë. Dhe thot, men ullën njerë dhe menda se që ka mas bukri gi qef me pas. Qof spi, qof pasuri, që ka dhe që gi qef me pas? Dije se ajo që ty të bjen men, ajo që i kujtojt zemrës të ne, e ajo është që prej aty fillon bukuria e gjenetit. Aty ku përfundon mendja jote, aty fillon bukuria e gjenetit. Kjo është lumëturia reale. Aja që ka përgatit Allahu Gjellë Gjellalu për rabët e ti të mirë. Po filloj me detajizu lumëturin. Sa njerëz kërkojnë lumëturin, thët veç me koni, veç shnash me kona. Thojnë popullë të tëre, veç shnash me kona. Dhe thët, e shojnë se lumëturia reale është në shëndet, apo si t'je shnash, ta na bohen. Qështu thojnë, popullë, veç me kosh në është, ta na bohen. Na po i themi se në këtë dunja ai që kërkon shëndetin dhe pamundshme është, pamundshme është mos mos mu. A nini njëri që kur njët vetë së smu? Pa dy, pa dyshim. Edhe lodhe është smuj. është lodhë, do të qëka e ka lodhë shëndetin e ti, e kështë më rosë smunit tjera. Thotë Muhammedi sallallahu a.s. për lumëturi reale, për gjenetin e Allahot a zogjel. Thotë Muhammedi sallallahu a.s. kur të hynë banorët e gjenetit gjenet. Kur të hynë. Atër Allahu Gjellë Gjellalu i përgëzan. I përgëzan për brendin që e kanë bajnë këtë botë, që ishme konë shnash. Brenga që kanë jetu në këtë botë, nuk i ka leju që t'jenë gjëret lumëtër, ma të breng hinë edhe në gjenet. Se kjo është deti njërë me konë shnash, apo më smusmu. Atëra Allahu Gjellë Gjellalu i përkujton për lumëturi reale, edhe thëtë Muhammedi sallallahu a.s. thëtë edhe thërat një thyrës, Allahu a ordon një melajke që thërat, edhe thëtë o banor të gjenetit, o ju që kini arrit në lumëturin reale, lumëturia që përkërkojmë, o ju që kini arrit në lumëturin reale, lëkumen të sihu, vela të skamu e beden, juve ju takon që tini shëndërsh gjithë mund dhe kur s'kini mu smu. Kur, garansh, pja Allahu Gjellë Gjellalu, kur s'kini mu smu. A që kjo lumëturia nuk e lumëturi? Që kjo lumëturia njëtë me kush nash? Thot dikush të kisha mësë me dekur, edhe në gjenet ka që kja. Thot vardhen Muhammed Asëm, walekum en tahju, falat e mutu ebeda, juve i takon që tjetoni për gjithmon, kur s'keni me vdek? Lumëturi reale, realisht, jetë reale, pa fund, pa brend, pa smuj, që kjo jetë që njerës të kërkojnë, apo? Ka dhe diçka që njerës të kërkojnë? Edhe diçka ka, cila është aja? Mos më plak. Me konë gjithi fort, apo? Thot mirë mërnu gjithve si plak, t'i shola nesër dhe se këshu në lodha mu.
Njësë Jezus kanë qefa, po, kur të lakët e lodhët e sene, bot bare dikuna, s'ka qef, ta t'isholla Allah më ratën dikun, dikun vend mirë. Allahu Gjellë Gjellalu i premton edhe thot, edhe juve i takon që tjetoni gjithmonë të ri dhe kur nuk keni mu plak. Kjo është përgzimi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për ata që e kërkojnë lumturinë, në qka? Ai që e kërkon lumturinë që tjetë i ri, që rinia reale. Ai që e kërkon lumturinë në jetë të lumtur, jetë të gjatë, që jetë e gjatë, e pa fund, e pa kufishme. Ai që jeton tjetë i shëndosh, tjeton i shëndosh, që jetë e shëndosh. Që kur nuk i me usmu. Mirë thot dikush, nësi kam këto probleme, kam probleme tjera. Unë e kam dëshirë që t'jam i pasën këtë botë edhe t'kam pozitë. Kjo lumturia jam. Në e themi se nëse kërkon këtë botë, kam jarë fundi pozitës tonë. Kur kush nuk umet për gjithmonë. Edhe pse ka pas të tilë që kanë pretendu se janë për gjithmonë këtë botë, kanë me konë gjithë me sunu këtë botë, arë Allah o Azzajal i ka marë pa vetë ata heqë. Mirë për e themi, a doni një alternativë tjetër, a doni zgjidhje për me përmbush kërkesën e juaj që e keni, a doni zgjidhje për këtë punë, atëre zgjidhja gjithë në hadithin e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe gjene këtë hadith madhështor. Këtë përgëzim për lumturi reale, për pozit reale, për pasuri reale. Thotë Muhammedi alaihi sallatu wasallam se Musa alaihi sallam, kinë dëgju për Musa alaihi sallam, pejgamberi Allahut i madhë, e ka pyet Allahun xhaleshani unë ditë Musa alayhi salam e ka pyet Allahun i ka thonë Zot kallzama vënën e njeriu të mram që ka me në xhenet. Njeri i fundit mas ti s'ka me kurgush në xhenet. A që i fundit e ka vënën më të ulët në xhenet apo sa ata të parë kanë zonë vënë të tjera. Musa alayhi salam po kërkon pe Allahut azza wa jall që Allahu t'ia tregon vënën më të ulët në xhenet, vënë ai që mas po ti hise kon xhenet. Cili është ai Arab? Thëtë Allahu Gjellë Gjellalu, thëtë ashtë ai njeri cili vjen ditë në gjykimit dhe afrohet të gjenetit. Edhe i thëtë Allahu Subhanahu wa ta'ala, arru bjam, hynë gjennet. Dhe t'ja Arab, ku me hi? Keti pas kanë zonë venë, s'pas ka venë, se cili pas ka venë në hisin e dame. Dhe t'ku me hi, Arab, a që ashtu me ndanë? Se e shëvetin se është i fundit, me ndo se të gjithi kanë zonë venët e tyne. Atër Allahu Gjellë Gjellalu, shikone në derin e Allahut, shikone gjymet lëkun e Allahut Azza wa Jall, se sa është gjymet Rabbul Alamin, Allahu Azza wa Jall. Edhe i thët, a ki qef me pos ven, so ka pos ven një mret i madh në tokë? Në mret i madh ka pos, ka gjysë dhe dynja se kam pos. Thët raditu ja Rab, thët u knaqa o Zët, bal. Atër Allahu Azza wa Jall i thët, wa leke mithluhu, wa mithluhu, wa mithluhu, wa mithluhu. Thët ty të kanë, sa aj ka pas, edhe qaq, edhe qaq, edhe qaq, edhe qaq, 5 hera. Jo se ka pas një mret në tokë, po sa 5 herë që ka pas, aj ku të shetë që ka ka bëhë, të raditu ja rap, bërtet, o Zot nuk na qa balë. Allah thot, jo të unë s'ka balë, thot edhe 10 firë sa ka pas aj qaj të takon ty. Waleke, ente, waleke, ma të shtehi, wa të lidhu ajnuk, thot edhe ty të takon që ka dënë ti, edhe që ka të na që të synin ta. Njëri fundi që jenë gjëna që të pozitë e ka. A ki mundësi qëfar do lej pozitë me pas dunja me arritë këtë punë? Këtë lumëturi, a ki mundësi këtë dunja me arritë njëra? Qëka të kishë qefti me ta? Qëka të dushti? A dhe jo vetë në kaqë, mirë përsa, sa ka pas mretë, ne mretë, pi mretë dhe mas shumë të këtë botë, e ty takon e 10 herë sa ka pasaj. Shikoni sa vogullër dunja janë krasim ato qëka arritë njëri fundit në gjennet. A njerën këtë botë është ojë se kretë është këtë botë. Bile me një hisë të vogël tokës knaqët me nënë që si ajë s'ka kërkush. Nëse e kërkan realitetin pozitë edhe në pasuri, ja ku është realiteti i pasurisë dhe i pozitës, ja ku fshehet ajë, ja ku është sekreti, ja ku është qilësi i pozitët dhe i pasurisë, ajë që me ndonë se nëse botë kryetari fillon veni edhe botë presi fillon veni edhe udhëheqësi fillon firme, krejt tjerat probleme kanë më ranuj, pa probleme kome e tu, i themi se Je mashtru për në start, je mashtru nga se të tërkun është zhidhja. Të tërkun është ilaci. Edhe nga përmenën se ku është ilaci, aty ku e ka përmenën kush? Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Përëndaj, ajo i takon njeri u të fundit, i fundit që hënë gjennet. Njeri mram që ka me hënë gjennet, kjo është ajo që ka i takon ati që e ka cik për te, Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. E përmenën, ajo që dënë lumëturin në shëndet, i të regumë se ku është shëndetja, po. Edhe ajë që dëshiran jetë të gjatë, i të regumë se ku është jetë e gjatë.
Edhe ai që dëshiron pozitë dhe pasuri, ai tregon se ku është pasuria dhe pozita. Thot dikush, unë veç të kam një vend banim të mirë, veç një shtëpi ku është i kryetam, që ti rahat ona, jam rahat shpitan, që ajo është knatësia dhe që aty ku më rahatu që e lumturia jam. Ne i themi, po, çka bën ti nëse bëhet në internet të tarzon shtëpinë? S'ka ka reale. S'ka ka reale. Ose edhe njëherë me bo më habit, shkijet me hiho për me të apri shpin, shkojnë më të rria. Kajt jetë a shkojnë ujë. Ne e themi, apo dhe një laqë. Apo dhe me të dhëna një laqë, kur të pesha të laqë, s'ki mu dëshpu më kur. S'ka me mujtë atë shpijme të arzu, jove shkijet, po kur kush dë njësë më të arzën mua të shpija. Apo dhe me të ndërtu në një shpij, që kush s'mune me të arzu atë shpij, se kush Allahu Gjele Gjelalu të arun mua të shpij. Thëtë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, e kam pyet shokët e vet një ditë duke ndalë me të, i ka thonë ja Resulullah, kallzona për xhenetin, falna për xhenetin pak. Jam përmallu sahabët për xhenet. Edhe i ka thonë ja Resulullah, çfarë janë shtëpia të xhenetit? A ti dëshiron shtëpi, çe shtëpia? Ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, labinatun min dhahab wa labinatun min fidda. Ka thonë një tull pe ari edhe një tull pe argjendi. Çfarë është ndërtuar shtëpia e xhenetit? Një tull për ari edhe një tull për argjendi. Mirë ja Rasulullah, po malteri që i lidh të dy tullat për shkafit është, ka thonë vëmëllatu ha miskun min edhfar. Thotë ndërsa malteri që i lidh ata është për aromës më të këndshme edhe më të bukur. Para më ndoni një shtëpi t'il. Një shtëpi e ndërtuar e madhe. Ska në gjenet me ari me hektar, s'ma të toka atje kështë. Ne pa me qka ma të toka. Ma i vogli njëri që hinë, sa 10 fish në këtë dynja apëta. Të në skamu, atje njësia ma se ari hektarës vlen. E një shpi e madhe në tokë të gjirë që Allah të ka dhonë, me këtë formë, mune me paramenu se qëfar ere në shëra e shpi, që gjdo malter i saj, gjdo tullë e saj është e lidhën me miskën më të bukur, edhe jo misk i prodhu në Francë ose në Arabijë ose dikën të edhe, misk i prodhu në të Allahu Gjela Gjelalu, aje ka maru. Allahu Subhanu Tala e ka buat misk, e ka pregadit për rapët e ti të mirë. Apo dhe një lumëturi reale, që kjo është lumëturi reale? Apo dhe një shtëpi që askusht nuk mund mërzumë, kur? Kjo është shtëpia që Allahu Gjela Gjelalu ka pregatit për banorët e ti të mirë, për ata që e kanë respektu fjallën e Allahu në këtë botë, për ata që kanë bo sabër pak këtë botë, pak kanë bo sabër në këtë botë, Allahu Gjela Gjelalu këta ka garantu për ta. Ndikush thëtë, po shkojmë tash loj njerëz, apo po i drejtojmë të gjithë njerëzve. Dikush thot, as shtëpi as kurrë, në shoqëri të mirë me pas, çatri unë kënaqsh, na lumturia jam është në shoqëni. A ka njerëz që kështu thonë, shoqënisit e ka të mirë, ka me kanë më shoqënu, kanë me natë, po çka kjo është shoqëria ime, edhe lumturia ime reale. Na pi thojmë aty ja, apo do në shoqëni edhe më të mirë me ta gjetën aty. Në shoqëri që kurrë nuk të mashtron. Kurrë nuk të rrafton, në shoqëri jo që na pollim nuk mashtron, po ata s'din me të mashtru. Ata nuk din me të rrafthu, ata nuk din ty me të bukeq, nuk din, edhe me dash nuk din. Thëllatin këto kresa që nuk din me bukeq, me lajke të Allahot a zogjen. Dhe të Allahu Subhanahu wa ta'ala për banur të gjenetit, dhe melaike të jetë khuluna alehi min kulli bab, selamun alejkum bima sabertum fenir me uqbeddar. Dhe të Allahu a zogjen, edhe melaike të juhin aty në nga gjdo der, në shpet hin melaike në gjennet. Dhe të selamun alejkum, selam alejkum, pa që Allah që mbi uve, kush me lajket Allahot a zogja? Për që farash rria, bima sabër tëmë, për shak se keni bo sabër në të dynja, keni bo sabër pi harameve, keni bo sabër pi të këqijave, keni bo sabër pi pengithëve të dryshme, fërni e më këbët darë, pra juve i takon vend banimi ma i mirë. Shëshni ma pisi se me lajket, apo dënë? Ato ju që nuk bujnë keq, ato nuk din në bu keq, po mi thënë me lajket, hajtë rajnë e herës din. Nuk din se Allahu ka kriju mësht me gabu kur. A ka shoqëni më të mirë se kjo që të hynë shtëpi pa interes, pa mendje të keqe, pa malverzime ndryshme, pa tradhti, pa rrem, pa gënjesh të kështu me radhë, edhe të thëtë selamun aleikum. Pa që Allah që unë bijuve, bima sabertum, përshka kësë geni bo sabën këtë bo të fënim e o këbët da. E sa vendbanim i mirë, i vendbanim i mirë që është kë. Përndaj pas saj lumëturie që e këtu përmenë, pasa qëse që ju përmen, a thëvo në riu që është një logikëshë me të vërtit, gjenë gudzim,
ose gjenë arsye që të lëshon rrugën Allahu ta zogjelet të zavendësojnë me ato që ka shumë, shumë ma ullë se kje që u përmen. Përndaj thamë se begatit e kësaj bote, edhe nëse meritun të quen begatit mirë për çka, në kjo në reale. Se sot da fillon ti me u knash me atë begatit, ti këpi dorës të ndë. E shpesher e sa kë begatit që ti duku begatu me to, përvidhet një dozë, një sasi e caktuar e çka, e dëshprimit e cila gjdere ta qokat këj duke thonë se ka mundësi me ti kjo begati, ka mundësi me tupi kjo begati e kështë mëra. Diku shtatë për njerëzve, laj tjetër e njerëzve. Thot, asë nuk bodu shpi, asë pasuri, veç me konë rahat. Ki po njerëzve, veç të jemë rahat, mos kom probleme, mos kom telashe, mos kom dëshprime e kështë mëra. Ne i themi e ke gabu adresën nëse e lypë në këtë botë. Adresën e ke gabu nëse e lypë me jetu pa probleme, pa brenga në këtë botë, fillimisht i themi këti njëri se ti e ke gabu adresën. Mirë po, a dëshiron na me të regu ty, me të orientu në adresë të qëlluar, se ku ka jetë pa telashe, edhe ku ka jetë pa probleme, ku ka jetë pa brenga, jo është gjenetja Allah të zogjer. Thëtë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, ditën e gjykimit, Allahu do ta sillë njeriu që më shumë t'i kënaqë në këtë botë. Do të thotë që të ngjen njerëz që t'i kënaqë këtë botë, ai më shumë t'i kënaqë. S'ka njeri që t'i kënaqë këtë botë më shumë se ai. Do të mirë po Muhamedi zëm është pe banorët e xhenemit. Atë kënaqësi se ka shfrytzuar në rrezën e Zotit, në kënaqësinë e Zotit. Atëherë emër Allahu azza wa jall, para mendoni vëllai, jetoni pak me këto ditë, mos i dëgjoni vetë, jetoni pak. Jetoni me këto fjallë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Paramendoni këtë qëndrim. Paramendoni këtë qasë, këtë moment që do të ndodhë pa pikë dyshimi ditë në gjykime. Njëri që mas te për të oknaqë, thëtë Muhammedi alaihi wasallam, mas te për të oknaqë. Thëtë emer Allahu azogjel këpi gjenem live, është pi banurët gjenemit, banurët zjarët. Emer Allahu azogjel fejuh misuhu gëmsëten. Shfa shpreje ka për të Muhammedi alaihi wasallam. E fukë në gjenem edhe në tjirë, me njëra, nuk e lënë me najtë në gjenem, me njëra në tjirë. Edhe thëtë Allahu Azza wa Jalla, thëtë, o rubiem, a e kënash në herë? Thëtë, kur shumë kënash, Arab? Subhanallah, qëtë denim i dhimë shumë gjenem, thëtë që për në momentet të caktuara, si është futër në tjirë, ka bo dhinë të gjenemit, dhinë të denimit tash për mi a harru, kejkë në cinë këtë dunia që i ka bua. Thëtë Muhammedi alayhi salatu wasalam, e bin njërin më të shkret në këtë dunja. Nëse ki po njëri që ka hek, e qaj ka hek mas shumëti. Nëse ki thot, e në gjoni njëri që fort ka hek, e dhe që këtë që orë në hadith, ma shumë ma fort qaj ka hek. Do thëtë Muhammedi alayhi salatu wasalam, me një që mas te për të ka hek në këtë botë. Në daq të fukarë Allah, ke smuje, qka të dushtuj, a e mas shumëti ka hek. Mirë po e për gjennet live, ka po sabër, e ka po Allah në ibadet. Mas te për të ka hek. Donë, nëse e marëm këtë njëri edhe, s'ka njëri që ka posë telashe, probleme, brengë nga më shumë se kë njëri. Ata thotë Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, e merë Allahu azza wa jall edhe vetëm e futë, veç pak edhe nëzirë për gjennetit. Vetëm një hyrje e shkurt, që nuk paramendohet në momente, për juk njësë u gëmsët e njështë një futje e shkurt, shumë kohë e shkurt. E futë Allahu gjallë gjallahu në gjennet edhe i thotë, kur të nëzirë, Thëtë, oru bëjmë, a ke hek në herë, a ke pas në herë të lashe, thëtë, kur i arabë, subhanallah. Begatit e gjenetit bojnë që këtë të lashe, këtë bojnë që ke pas me i arru. Zbjenën kur që ke hek, zbjenën kur që ke pas të lashe, këtë bojnë, e kështë më rarë. Pre zidhja për me hek të lashe, zidhja për me hek problemit është gjenetit në Allah, ota zau gjelë, s'ka në këtë dunja këtë dhe zidhjër. Ka sabër, ta që në Allah në i të lashe, në i brengë, bën sabër, për shpar asyje. Inna ajalallahi at. Sikur thot Allahu azza jall, thot nga se dije se caktimi i Allahut është i ardhur, xheneti i Allahut është i ardhur, bëj sabër. Sikur i ka thënë Muhamedi alayhi salatu wasalam Sumeyyah radhiyallahu anha edhe Yasirit, këtyre dy xhenet ligë të parë. Të cilët mushrikët e Mekës i kanë shpuar me shtiza edhe i kanë dënim të dhimbshëm duke i torturua duke i mundu që të talshojnë rrugën Allahut azza wa jall, Muhammedi alayhi salatu wasallam s'ka pas kam i dhon, as ka pas fuqi as ushtri. E po çka ka pas më dhon? Ka pas xhenetin më dhon. Ka thon sabra ala yasir. Bëni sabër veç edhe pak o familja Yasir, veç edhe pak bëni sabër.
فإن موعدكم الجنة. لسه فن باني مي إيوة الجنيتي كني مي أرو ذاك تظيم ذاك تلاشة ذاك تبرانغ ذاك تسموي جزان كني مي أرو باني صابر بيش باك أو فاميلا ياسيرت شوت بيغامبيري صلى الله عليه وسلم كان قوشلو صحابة تي فإن موعدكم الجنة قال سي فن باني مي إيوة الجنيتي أشت أرضباني كو ست يفوت الله انتا ست هين انتا مكامونة باركور هين الجنات كني مي هارو بروليمة مشتقة كني مي هارو ذين جي يو كان ظن مشتيزة كت كني مي هارو Prandaj apo të shiron vend ku s'ka brenga dhe telasha, ku s'ka dhimbje, as ka fjalë të këqija, as ka mërzi, as ka përçarje, as ka ndarje, as ka coptime. S'ka kur gjë, ajo është xheneti Allahut Azza wa Jalla. Shikone këtë njëri që me një hyrje në xhenet Allahu Xhela Xhelalu ka bu kejt mi harru. Prandaj këto sana që po i flasën, nuk janë çështë që do të më ndëgju, edhe na kënaqë hoxha. Unë kërkoj për të gjithë që janë prezant. Për të gjitha duhet që ndëgjojnë këtë fjallë që tjetojnë me këtë fjallë. Jo me fjallë të mija. Me fjallë të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam që i cekëm. Le tjetojnë disa qaste, kur janë vetë dhe kur janë shëshni. Le tjetojnë për jetu këtë qast, kur Allahu Gjela Gjelalu të merë dhe të putë në gjennet, edhe të vetë, o, robi jam, a ke hek në këtë dunja, thush, kur ja rafës këmë hek. Për jetu këtë qast, për jetu. Për jetu qastin, kur Allahu Gjela Gjelalu, thot, Kini me qenë të shëndur qdë arës, kini më smu, kimi ndëgju zonën e Allahu Gjela Gjelalu, unë gjennat. Jetoni me këto qaste ju bojnë të lumëtër këtë dunja. Sikur se i kanë bojnë sahabet e Rasulullahet Alehi Sallatu Wasallam të lumëtër, edhe pse kanë hjek, edhe pse kur kanë vdek, s'kanë pas me qka me imbulu, edhe pse kanë vdek, larkë shtëpijave tyne, larkë familjeve tyne, në vendin e panjurë dhe vendin e larkë shtëpijës tyne, qka kanë thonë? Cëllat kanë qenë shprejt e tyne, me qka kanë gushlu vetë vetë e tyne? Dhe gjeni Enes ibn Nadhr, radiallahu ta'ala anhu. I ka ik lufte e Bedrit. Luftën e Bedrit s'ka mund me marë pjesë. Edhe është mërzit shumë. Sahabët kërë ju kanë ik punë të mire e në mërzit, jo si na. Hajë se s'ka gale, vjen dita tjetër, ata e në mërzit. Kërë ju ka ik në një punë e mirë, kërë ju ka ik në një shansë me fitu, sahabët e në mërzit. Enes ibn Nadhr, radiallahu anhu është mërzit. Edhe pse i ka ardhur shansi me marr pjesë në luftën e Uhudit, ka marr pjesë. Luftën e Uhudit, Anas ibn Nadhr çka pyet atë çogët vet. Luftë e vështirë. Sahabët kanë qenë larg familjeve tyre. Edhe më e vështira çka ka qenë, në safin tjetër ka qenë familja e tyre. Baba e tyre ka ardhur me mbyt Rasulullah sallallahu alajhi wasallam, duhet më mbrojt. Vllai i tij ka ardhur me vrarë Rasulullah sallallahu alajhi wasallam, duhet më mbrojt. Problem, telaja, çysh më qut dorën babën dhe vllain. Ama i përdo me që dorë mi pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Enes ibn Nadhr me qka për ngushlon vete, me qka për ngushlon sahabët e ti, duke i thonë, Wallahi inni le ëgjidu rajë hatel gjenne min vëraj uhud. Thëtë Wallahi jëmë duke një irë në gjenetit mas uhudit, pëja një irën, thëtë për njësë shpejti ko bëshku atje. Kështu kanë jetu sahabët e Rasulat alaihi sallam, e kanë përjetu, kanë jetu me gjenetin, kanë jetu me begati që Allah i ka pregatit. Kanë jetu me këto premtime të Allahut, me këto premtime të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe kur kanë qenë vështirë, edhe kur kanë qenë keq edhe ngushtë, kanë jetu. Jo me fjalë, e kanë përjetu. Para mendoni këtë fjalë të Enes ibn Nadhr. Aq është mishëruar me xhenetin, aq është mishëruar me këtë vend ku garantohet lumturia reale, aq është mishëruar me këtë vend që Allah e ka përgatitur, saqë duke qenë këtë botë kanë erën e asaj bote. Enes ibn Nadhr رضي الله تعالى عنه أصحى بصحابة بتير رسول الله صلى الله عليه وسلم في عمير صلى الله عليه وسلم كنت أفديك أبو جعفر ابن أبي طالب دعني مجلسي كمور بيس للوفتن المؤتس إذا كمور تمور إسلامة تمور كنت أشين دشمية الله تذى رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان كبوتني دور E ka kap me dorën tjetër, ja kanë kaput edhe dorën tjetër, atëherë ka kap me dy krah të kaputën derisa e kanë kaput kokën. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur kanë ngushëllu familjen e tij vështirë, kanë fëmijë jetim apo mas, kanë grua vejush. Me çka e kanë ngushëllu Rasulullah sallallahu alajhi wasallam? Me çka ju ka hap sabër? Ju ka thonë, "Wallahi Allahu më ka tregu se Abu Jafer ibn Abi Talib, Allahu ja ka zëvendësu krahët e ti me krahët e shpendëve edhe kumë pa duke fluturu në gjennet." Kështu i ka ngushëllu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është realiteti i jetës, kjo është realiteti i lumturisë që sahabët e kanë jetu, e kanë përjetu, edhe në çdo vështirësi kështu që ngushëllu.
Sara ka marë vështirësia, Sara ka marë telasha, sprova, qëfar dëlloj loj sprovës, qëfar dëlloj telasha, qëfar dëlloj vështirësia, e kanë ngushtu se kjo botë dhe të përfëndon njëre. Ska asë kush që kanë betë për gjithmonë, qdo kush ka shku, dhe të shkonë edhe kjo. Prandaj sabrën ale jasir, bëni sabrë familje jasirit, fa inë me ujda ku në gjennë, nga se përfëndimi juaj, vendi ju e gjeneti, veç edhe pak bëni sabrë. Shpeshare vinë dhe thonjë, i këtë nëzat, qysh për muen këto vazët e reja me bajtë shamin. I këtë zhek, qysh për muen me bajtë shamin. Qysh të kanë thonë edhe munafika në kone për Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, kur i ka thirë Muhammedi sa me shku në luft, ka thonë vëllaj zhek, ka diret një gosht me luftu. Një gosht në Arabinë Saudita nuk është si kështë e gosht i këtuit. Edhe prës 500 euro është kërku që të shkoje 700 km largë në Tebuk me kërku armikën. Kur ka, i ka thirë Muhammedi sa me dalë në luft, me dalë me mbrojtë fejnë Allahot a zogjel, ka thonë zhek i madhë, në dzatë, atër Allahot gjela gjela lu e shpërgjigjë, kull inë nara gjenë me eshedu harra, thuj aty një se zjarë me i gjenimit është edhe ma i zhegjithshëm, edhe ma zhekom ju ardhë atje. Pra e që i bon sabër në zhegjën e kësaj bote pak, sabërën ale jasit, veç edhe pak boni sabër, fa inë me uida ku mërgjenë, Allah ju garantën gjenitin, fladin e përhershëm. Ska më zhek për juve atje. La khaufun aleikum, wala hum yahzanun. Ska frik për juve, as ska dëshpërim për juve, as ska nxet, as ska ftaft, jetë mesatare, lumturi e përhershme dhe lumturi reale. Nëse dikush dëshiron që të largohet prej brangave, dëshiron që të largohet prej telasheve, ja ku është i laçi. Sikur u thekën në hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dikush thot, "S'është problem kjo që i përmendi hoxha, kërkesa e më është dikun tjetër, ose konkretisht të gjinia femërore. Lumturia kryesore që ndoshta dini femër e kërkon është të jetë e bukur, që të jetë tërhece për dikon që për mes saj të ketë mundësi që ta ekspozon vetën e saj. Zakonisht kompleksi kryesor që ndodh tek femra ato që të jetë e bukur, të jetë e mirë, e hijshme. Ne i themi, a dëshiron bukuri reale, reale? A dëshiron bukurit vërtet që Allahu Xhela Xhelalu ka punit për ty, nëse ti bën sabër këtë botë, nëse ti këtu i mbledh bukurit e tuja ndaj tjerëve, nuk ja tregon bukurit dhe stolit e tuja askujt posa atyre që Allahu ta ka volë të lejuar, ja që ka të përmëton ti Allahu Xhela Xhelalu. Nga se gratë e kësaj botë dhe tjenë gratë e gjenetit, gratë që Allahu të t'i zbukuran, gratë që Allahu Xhela Xhelalu dhe t'i nderan. Fatë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam në hadithin e vërtet, të sikur se vetëm një grua prej banorët e gjenetit, veç një, thot zbret në këtë botë, në dëgjeni këtë hadith, vëllaj është hadith i madhë, unë përzi pëllam, jetani me këtë hadith, jo me ndëgju, jetani me këtë hadith, thot Muhammedi sallallahu alai sallam, se vetëm një grua prej banorët e gjenetit zbret në tokë, thot Muhammedi alai sallam, do të ambush të tokën dhe qilin me nur, me dritë, pe bukurit që e ka, edhe do të ambush të tokën dhe qilin me aromën e misë këtë bukur që e ka. A ka bukurit me amadhe se kja? Bukurit që veç Allahu ka ditë ashtu me adhanë. Ose taj që dhe ngrut bukur, ja që pa gruja ka pregatit Allahu për të që i ruhet haramin këtë botë, që i ruhet zinas, e ruhet derën e ti në këtë botë, e ruhet familje ti në këtë botë, kjo është që ka pregatit Allahu për te. A dëni edhe një hadith tjetër? Për këtë qështje, ka Allah, ka shumë hadithe që flasin për këtë qështje. Thotë Muhammedi sallallahu a.s. Thotë një ditë duke ndajt banor të gjenetit në gjennet. Rinë gjenet të kohën duke qëndru në gjennet banor të gjenetit. Thotë për njëre i përfshin edhe të gjithë një dritë, një shkëndije madhe i përfshin të gjithë banor të gjenetit. Ata repytin banor të gjenetit. Thotë qka është kjo dritë, qka është kjo shkëllqim që ndodhi? Thotë Muhammedi sallallahu a.s. Thotë përgjigjet një përgjigjës prej me lajkeve. Thot, një grua prej banorët e gjenetit i ka busqirë burit saj e ka ndryqu ke gjenetit. A ka gru që në këtë dunja ka mund si kësole lumëturije me fut në zemën e burit saj asë njëra. Me ndryqu, jo shtëpinë e saj, me ndryqu krejt gjenetin e Allahu Xhela Xhelalu, me një busqirësja. A të shkëron bukuri, që ku është bukuria? Mëse të regon këtë botë bukurin askujt, pas atyre që Allahu të ka leju, Allahu të bënë edhe më të bukur që ke pasëshin këtë botë me qenë Allahu të zbukuran. Vetëm busqeshja jo të bën që me ndryqu gjeneti. Vetëm një zbritje në këtë tokë, Allahu Xhela Xhelalu u bën që me ndryqu krejt bota,
krejt që ka ka me sjellët dhe tokës, pejgamberi po prëntanë se do të ndryqanë, do të mush erë, s'ka mes një kësaj bote që qka, mush ka shumë erë. Mirë po me qëfar kushti, mosë parfimozë këtë botë që me danë rrugë e me i botë e lashtë e tjertë. Mosë parfimozë këtë botë, përveç para burit ose para tëmi që i kanë të liume me ndëgju erën tënde, mosë parfimozë. Që që ka këto shfitne, fesat, sprofti ish për dikan, Allah u të garantën erat më të bukra që nëse ajo erë, vetëm një moment zbret këtë tokë do të amushte ajo erë qilën dhe tokën. Kush dëshiron lumëturi në bukuri, nuk di që ka lumëturi me amadhe dhe bukuri, ma e sigurët edhe ma, ma amadhe se kjo bukuri që Allah u gjele gjele ka përgatit. Kjo është ajo që ka të cekë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Qka ka matë bukur në gjennet, këtë hoqë në i kalzove, edhe bukuria, edhe grad, edhe pasunia, edhe pozita, edhe gjithë stani bukur në gjennet. Unë e po thëmë që ka ala dhe matë bukur në gjennet. Ka ala dhe matë mirë në gjennet. Së përfundan këtu gjenneti, së përfundan këtu begatia që Allah ka përgatit për juve. Po, ku është begatia me amadhe? Ku është kulminacioni i begatis, kulminacioni aso që Allah ka përgatit për ata që kam po sabër? Allah në këni me po në gjennet. Kjo është begatia me amadhe. Subhanallah. Të lumë të atasy që kanë me pa Allahu në Gjellegjelaluhu. Wallahi, i lumë ajerov që Allahu Gjellegjelaluhu këmë ja mundësu me pa Allahu në Gjellegjelaluhu. Pra dhe thëtë Allahu subhanahu ta'ala, lillëdhine amenu il husna vë ziyade, ata që kanë po mirë, Allahu ka pregatit për tatë mirë edhe shtim, edhe ma te për Allahu e ka shtu. Qka është ta i shtim? Cilë është ta i shtim që Allahu ka pregatit për ta? Vë ziyade, Allahu në këni me pa. Allahu ka në pa në gjennet, subhanallah. Qfar harami e bën njëri ka bëllit me pa në këtë dunja që më së pa Allahu në atë botë? Qfar begatije po të me pa në këtë botë? Që me pengu vetën tonë më së pa Allahu në të vara këtë tala? Qfar begatije po të në? Wallahi s'ka begati, wallahi betohem në Allahu në madhë. Nuk ka begati në këtë botë që krasot, asë përmenë në krasin me pa Allahu në gjele gjelali, Allahu në të vara këtë tala. Ato që e madhënujnë qitë dhe tuka, ato që pi frikës ti shkatrojnë qitë dhe tuka, ato që me lajket e përmenin, pa ato që pejgamber ka dhënë jetë për ta, dhe shahidët ka dhënë jetë për ta, që ato kime pa. Kur kime pa Allahu në gjele gjelali? Atere kur bosh është dhënë Allahu, atere kur ti, rru është që Allahu me të pa ty kur dhënë aj, atere të mundësën laj ty ti ato me pa. Thëtë Allahu subhanu tala kur fletë për gjehën e mlit, kur fletë për njës të epsi. Thëtë Allahu azogjel, e ata nda i zotë e ty janë të pengu me pa. Së në shuhin Allahu subhanu Allah. Allah ketë begatit e gjenetit me të dhonë, mirë me të pengu me shiku në ftyrë në Allahu subhanu tala zdhvynë. Allahu gjele gjelalu ka përmtu, e ka pyte Abu Huraira radiallahu anhu për nga mërë në samë. I ka thonë, ja Rasul Allah, wa anëra Rabbana, ja Rasul Allah, a ka dhe me pa Allahun? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë po. Ka thonë, a dyshani kur esheni dilin edhe hanën kur qielli plot, a keni shypën atë dilin? O të jo, ja Rasulullah, të gjithashtu s'keni me dyshu dhe kur dëshkeni Allahun azogjel. Realisht keni me pa Allahun, subhanallah, qëfar forme, qyrës nuk e dimna nga se gjenetit dalon për kësaj bote, dalon komplet për kësaj bote, qëfar mënyrë kom e u shfaqë Allahun njerëzve, s'paramenohet këtë bot mirë, po kjo është premtim që dhe të realizohet, premtim nga Allahu gjele gjelale, u premtim për ata që i ruin sytë të tyne, i ruin vesht të tyne, i ruin gjuhët të tyre, i ruin gjymëtyrë të tyne për haramit, i nështrojnë këtë gjymëtyrë vetëm Allahu të azogjel, Allahu i ndërën me ndërimet ma të larta duke u amunësu atyre me e pa Allahu në të bare këvë tala. Kjo është aja lumëturia reale. Kjo është realitet e lumëturit, vëllaj që kanë me kohër ata që me të vërtet e kanë kërkun këtë botë. E prandaj nësa aj njeri që arin këtë lumëturi, a njeri që arrin lumëturi realin atë botë, le ta dinë se jeta në njëni kësa lumëturie, jeta në njëni kërkimit e kësa lumëturie, ka me botë lumëtër dhe në këtë botë. A njëri që e ka gjenetin para vete, a njëri që jetëm për gjenet, a njëri që e prijetëm të shka përmanëm, a jetë vend në erë më mërzit në këtë dunja? Pse i shkan diqka e hupë në pasuni, të të punë e madhe, më pretë e diqka pasunia me madhe atë botë, a që unë pozitën, të të mpret pozita me e madhe atë botë, a që smuët, të të mpret shëndetin atë botë, do të qka, gjitha problem, gjitha të lashe e shëran në njën e gjenetit. Prandaj, a që e arin lumëturi reale, nuk është që hikë këtë botë, a edhe në këtë botë e ka arin lumëturi reale, mi po qka në njën asaj tjetër që është më reale. Prandaj, thëtë Shekhu l'Islam ibn Taymi, rahimullah, për djetarët mlaj, thëtë me të vërtin këtë botë është një gjenet.
فتقول الجنة من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة فتقول إنك هن جنيد نك سيبوتة كم هن جنيد نا سيبوتة تقول جنيد نك سيبوتة شكش أفهم ده إيش ما يتون إن هنا تي جنة تي أرض جنة تك سايبوتة ما بونو بر جنة نا سايبوتة أرض جنة تك سايبوتة عايش إنك نك بحران كش عايش إنك يتان مك الجنة عايش إنك يبريتون كت جنة عايش إنك بونان بر كت جنة سكمة في توا جنة نربوت فندانا بفوند باي برمان دي سابيكا مدرسيتش ديمون بلس فوق وتشتا في دم جنة تي نلبسا في أول بر جنة ورسا جات قاس جنة تي برهارشم ده في أول برتان برهارشم بس نان كور të mirë dhe gjenetin nuk përfundojnë kur. Mi për i përmenën disa preqeshtëve më të nësishme që njeri u anan për tonë këtë botë që t'i arrinë inshallah në botën tjetër. Nëse e dëshërën gjenetin, i dëshërën begatit, e dëshërën lëmëturi reale, pëndohu të kallahu. Këshia që i të i bo, dhuj, o zëtë, s'kam i bo mu. Prej satë po pëndonat e ti, o Allah, jim këthyt e ti, mo nuk do të pëndohem. Nëse dhe sat e kelon namazin, nuk e ke kry që shdo të o zëtë prej sat, duke e kërku gjenetin tanë, duke e kërku lëmëturi reale, po pëndona dhe po hynë gjenetin e kësaj bote. Gjenet i kësaj bote është gjamia. A që s'ka hynë gjami, s'ka hynë gjenet. Gjamia është gjenet i kësaj bote. Ramazani është gjenet i kësaj bote. Qabja, Mekë dhe Medina jënë gjenet i kësaj bote. E jo vene tjera që thëtë dikush, nëse dhe me po gjenetin shka, filan vene, jo vëllahi, a që dhe me po gjenetin dhe shkan Mekë. A që dhe me po gjenetin dhe t'hin në oborën e qabës, që aty e ka gjenetin. Pra i pëndohu të kallahu gjele gjelali hu, këthohu të kallahu subhanu wa ta'ala, dyrë të Allah që në të hapëra, Allahu të barak wa ta'ala, kur nuk imbin dyrë për ty, pëndohu të kaj, për shdo zanë që ki këthohu të kaj, pëndohu të kaj, a i gizohet për këthimin tënë, a i gizohet për një vend të rinë gjenet që ka fitu një robit, i gizohet Allahu subhanu wa ta'ala, pra dhe i gizohet e zotin tënë dhe pëndohu të kaj. Pe i pojë që të mundëzën me arritë gjenet një punë të mira, gjdo punë e mirë. Çdo punë mirë që të kanë nxit ka ajo punë Allahu azza jall shpejto ka ajo punë sikur të thotë Allahu azza jall wasabiqu ila jannatin shpejtani ka xhenetin me punë të mira arduha ka ardhi samawati wal ard jersia cilë jersia këtë xhenet është jersia keçi edhe tokë saq është i madh xheneti edhe më i madh pra shpejtani me punë të mira me çdo punë duke kryer fardhet dhe nafilet duke përmend Allahu azza jall me çdo punë që e din që është e mirë shpejto gatë çdo punë e mirë të shtyn ty ka xheneti Allahu azza jall. Nëse dëshiron gjenetin largo pe harameve sikur se çecekum, a dëshiron me e pi verën, alkoolin e gjenetin, gjenet ka alkool. Ka verë, pejgamberi ka premtuar se ka atë, po jo kse ti të pin, ti të bën çmendur. Nëse dëshiron atë, lejen këtë botë. Nëse dëshiron bukurinë e gjenetit, mbulaj bukurinë këtë botë. Nëse dëshiron knacinë e asaj bote, e dëshiron pasurinë reale, largoj pasurisë haram këtë botë. Largoj pozitës haram këtë botë. Largoj vendeve të haramin këtë botë. E kështu me radhë. Çdo haram që këtë botë e lën, ta zëvendëson Allahu më të mirë në xhenet. Prandaj lën këtë botë. Nëse dëshiron, dëshiron xhenetin edhe lumturinë, lumturinë reale. Gjithashtu ai që don xhenetin, ai që dëshiron me fitu xhenetin, ai bën sabër për fatkeqësi. Nëse Allahu të ka goditur me një të keqe, ka godit me ndodhë më dhe një fukarallëk, ka godit me mësë pasit vendbanimit, ka godit me smundi ndryshme, me humbje në dhënje antarit familjes, me vdekin e fmiut, e kështu me radhë, qëpar dole i smundi që Allah të ka spërvu me te, bën sabër. Gjdo sabër i joti është një hap dhe gjenetit. Gjdo sabër në të këshia që e bën këtë bot është një hap dhe gjenetit. Pra dhe dije, nëse ki bo sabër me një të kishë që Allah të ka godit, me njerë para mendo se një hap dhe gjenetit i shku, ndoshtë edhe 10. Allahu e din se me sako me smërlin për atë sabër. E bën sabër. Si u kështë e ka këshilu në Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, sabërën ale jasir, sabër o familia jasirit, sabër o musliman, sabër o ju, pasus të fejtë se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, fa inna ma u ida kumul gjenne, nga se vendbanimi i juaj, përshka kë sabërit është gjeneti, përshka kë sabërit jë selamet e me lajkeve, përshka kë sabërit është shikimi fëtyrën Allahot atë gjenë, përshka kë sabërit është knatësia e Allahot subhanu wa ta'ala, i këtë botën në atë botë, përne bo sabër, nëse dikush të nënçmar, pëse ke qitë samin kukën të dhe bën sabër, bën sabër nga se nesër ti kime po hajgare me te, kur ata Allahu të hudhë në gjehnemin e ashë për të vështirë, e ja bën mja harru, këtë mja në këtë botë ti kime qesh me ta, ti kime po hajgare me te, bën sabër, nëse dikush qesh me ty pëse po falesh, bën sabër, nesër ti kime qesh me te, e kështë më radhë, bën sabër, me sabër të kale gjitha, duke di se nëse bën sabër, jemi afër gjenetit edhe përfundimi i të gjenetit, ashtu si kurse ka premtuar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sabran ala jasir, bani sabër familja jasirit, ata ka një nukohu shky, i kanë qapë për gjyës me shtiza, në të momente Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, bani sabër, në pshel në gojrë, mëse përmeri kufrin, mëse dëzni me kufr, mëse dëzni me mëzbesim, mëse shani Rasulullah alaihi wasallam, bani sabër, nga se vendbanimi juaj është gjenetit.
Bo një sabër dhe pak, veç edhe pak. Edhe sa vjet, në krasim ato qka është e përheshme që me miliona, miliona vite, gjithashtë s'ka numër që e përcakton gjenetin nga se është përgjithmonë, para me ndoni, gjithë, gjithë, kur nuk përfëndan, a krasohet 20 vjetë, 30 vjetë, 60 vjetë, 60 vjetë ndonon pak krasimit përgjithmonë. Bon sabër, veç edhe pak, veç edhe një moment bon sabër, nga se përfundimi i jetë është gjeneti, përfundimi i jetë është knasija Allahut, Dile Gjelalu, edhe gjithashtu a që dhe në gjenetin, dhe të falendron Allahun për begatit që ka jep, nëse Allahut ka jep shëndet mirë, Allahut ka jep fej, Allahut ka jep të mira në këtë botë, pasuni, e fmi, e evlat, e grut mirë, e burt mirë, e kështu më radhë, falendroje Allahun a zogjel, thuj veç, o zot, ty të koft hamdi, ty të koft shukri, ty të koft falendrimi, o zot, për gjithat mirët, falendroje Allahun a zogjel, natën e ditën, Allahut Gjile Gjelalu për gjitha shukur që këdhun këtë botë, të zavinsan me matë mira e matë mira që ti ka jep në këtë botë, me ato të mira që janë të botës jetën. Prandaj, duke bo të ube, duke u pëndu të kallahu ato gjellë, duke vepru punë mira sot kemi mundësi, duke u largu për të këshijave, për harameve, për ndarizeve, sot kemi mundësi, duke bo sabër në të këshijat, e në fatkitsit, duke falendru Allahun azo o gjellë, për shdo të mirë që në ka ebë, atërë, me të vërtet, inshalla, me këto, e meritujmë që Allahut në ndëran me ndërimet e ti, si kur si përmenu në desin tonë, deri më tashëm. E lusim Allahun subhanahu wa taala të ndëran me gjenetin e ti. Në ndërën me falën e gjinoave dhe që në ndërën që në jabë me pi ujë para gjenetit dora e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sikur se ka premtu se dhe para se me në gjenet dhe të ndalen besimtarët të një burim haud që e kanë në haud aty në apret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam aty i pret ata që si e kanë shur rrugën aty i pret aty Rasulullah sallallahu alaihi wasallam edhe ju jabë ujë me pi sikur se thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pin sharbeten la yadhma'una ba'daha abadan do të pin një gërçam të vogël me ujë prej ujit aty ujit aty ujit ku prat Muhamedi sallallahu alaihi wasallam la yadhma'una ba'daha abada asnjëherë mos ai s'kan më shtu më kur subhanallah çfar uji një të pi me aty të harran më se çka është etja një sikim fytyrën e rasulullah sallallahu alaihi wasallam të harran brenga të të lartë që i pasë në këtë botë. Pandaj ajë që është përmalu me pa Rasulullah s.a.s. dhe të njëkë rrugën e ti. Mos e shën rrugën e Rasulullah s.a.s. aje prek. Aje prek para gjenetit edhe aje traket në dyrë të gjenetit, nga se dyrë të gjenetit nuk hapën askujt para Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jetonin në hinën e këtyre ajeteve, jetonin në hinën e këtyre haditheve, këtyre premtimeve, jetonin në hinën e takimit me Allahun azza wa jall, jetonin në hinën e takimit me Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, këndjen. Kjo bindje ju ban me harru Allah që të lashen këtë botë, gjithë të keqen në këtë botë, ban që me bo që asë gjithësi duke përjetu, asë gjithësi duke ike kështë më radhë. Prandaj, kjo është lumëturia reale, kjo është realitet e lumëturisë, vallaj, gjithë sen pas kësaj është gënjeshtër, gjithë sen pas kësaj është mashtrim, mashtrim që i thrasin njështë dhe i mashtrojnë dhe i gënjin, nga se këtu është lumëturia reale, se në ka përmtu Allahu subhanahu wa ta'ala. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.